Mbi 100 projekte me peshë rreth 2.5 milion euro, Komuna e Gostivarit planifikon për investime për vitin e ardhshëm. Këtë parashet propozim programa zhvillimore për vitin 2023, e cila pasi u prezentua para këshilltarve pati reagime të shumta dhe debati i cili zgjati mbi një orë. Derisa opozita akuzonte se projektet e parapara të gjitha janë copy-paste nga vitet paraprake, shumica pohonte se edhe në kohë krize janë realizuar shumë projekte të dobishme për qytetarët. Aziz Dauti, këshilltari BD-s, tha se 70 projekte në programën zhvillimore për vitin tjetër janë identike dhe pa mos u ndryshuar as renditje nga programa e vitit 2022. Në seancën e sotshme të këshillit, e kishim propozim programe zhvillimore për vitin 2023. Gjatë elaborimit, plan programe zhvillimore vitit 2023, në pjesën thelbësore të saj ishte identike me plan programe zhvillimore të vitit 2022, sidomos pjesa e infrastrukturës. Nuk janë realizu pjesa dërmuse e projekteve, cilët janë paraparë dhe gjitha të projekte janë transferuar planin e zhvillimor të vitit 2023, pa përjashtim të gjitha lokaliteteve. Ne si grupe këshilltare të Bashkimit Demokratik për Integrim, këtë plan program zhvillimore e përkrahëm, e votuam, e kemi treguar në esenë se jemi edhe për investimin më të vogël në qytet jemi pro, po shpresojmë se vitin e ardhshëm, kur do mblidhemi këtu tash votojmë për programin zhvillimor 2024, të shohim sa më pak projektet 2023, shpresojmë këto projekte 2023 mos ngelin pa realizuar. Kryesuesi i këshillit, njëherit këshilltari Aleancës për Shqiptarët, Valbon Limani, thekson se vërejtjet e opozitës jo të gjitha ishin me vend. Limani prej që vitin e ardhshëm të tejkalohet kriza financiare shkaktuar nga jo energjetike dhe të gjitha projektet e parapara kapitale të realizohen. Sot kishim një debat të gjatë dhe besoj të fryqëm se në fundi të gjithë këshilltarët jemi këtu për të votuar programe të cilët do të përmirësojnë jetën e qytetarëve në qytetin tonë. Kishim një debat të gjatë edhe nga këshilltarët e opozitës, të cilët i kishim vërejtjet e veta. Normal, disa mbashin vend, disa nuk mbashin. Unë do të them që në vitin e kaluar jam bërë disa punë në Komunën e Gostivarit, megjithatë kemi patur vështirësi, sepse ashtu siç e dim këtë vit kishte rritje enorme të çmimit të energjisë elektrike dhe kjo e vështirësoi edhe realizimin e disa projekteve të parapara në vitin 2022. Ne shpresojmë se në vitin 2023 projeksionet tona janë se do të përmisohet situata financiare dhe shumica e pikave të cilët janë të parapara në programin zhvillimor për 2023 do të realizohen në vitin vijim. Propozim programa zhvillimore për vitin 2023 kaloi me unanimitet votash të gjitha propozimet të reja që erdhën, kryesuesi këshillit u kërkoi kolegëve të tij t'i dorëzojnë në formë të shkruar deri në afatin e paraparë që të njëjta të mund të inkorporohen në programin e vitit tjetër, e cila është ndarë në tre segmente: infrastrukturë rrugore, ujësjellës dhe kanalizim dhe investime në arsim. Pjesa më e madhe e projekteve apo mbi 60% janë për infrastrukturën rrugore, gjegjësisht asfaltim, riparim dhe mirëmbajtje të rrugëve ekzistuese. Një pjesë e tyre do të shtrohen me pllaka bekatoni, po ashtu parashihen edhe trotuare të reja. 20% janë për linja të reja të ujësjellësit dhe kanalizim dhe po aq për investime në përshkolla.